وعلى الذين يطيقونه فدية
طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. السلام عليكم. Allah Gjeshonë, va pas bo ka bu agjerimin e ditës sotit, e agjerimin e gjitha ditëve tjera. Ne e më tjetër solidaritet dhe avancimit kumanovë, të përmëndoj i gjithëve për pjesmarin, jo vetë sante, po 5 menat arenë. Dhe më thonë, tjetër e solidaritet dhe avancimit kumanovë, këto iftari ka shumë 5 menat arenë, bashkëpunim me Shoqatën Gjermane Muslime Helfe. Sonë të anota e 15, nota e fundit, për si vjetë, aktivitetit tonë, se na edhe më sësaj nota isha dhe të njënojmë, dhe i fund Ramazanit. Mendoj se qëllimit ja kemi arritë, kemi ka ju zbashkë 15 natë të mira, bashkarisht, edhe shpresojmë që isha dhe një e qëtë si jabëjmë Allah, për që kemi të kru me do një fjallë, ose me do një sielje. Fillim e shparimdrej Allah, Gjereshonë, dhe cili në kam mundësu që t'jemi bashkë tonë, dhe shpresojmë që edhe vitin tjetër kja aktivitet vazhdoj. Për sonë dhe pasi që sonë të në taj fundit e këti aktivitetit tonë, ne mërë qenë solidaritet dhe avancimit, kemi përgatit një program të vogël me Ilahi, këtë kemi vlaznit Rexhaj Mehmeti dhe Amnin e Birën, të cërën të nga knojnë disa Ilahi sonë për atmosferën tonë. Allo e shpërblim të në nërës, në marit. Assalamu alaikum. Lumet në kush po na vjen, dhe shumë të mira po na vjen, kush imanin po na eshton, Ramazan o fatian, kush imanin po na eshton, Ramazan o fatian E mirëser dhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjet malin ka mar Në akşam me boj iftar E mirëser dhe Ramazan Ti e gëzon Do musliman Që një vjet malin ka mar Në akşam me boj iftar Gjdo dit me gzim po kalon Ti me zbete në ofron E si kur zoti ta ban Që gjdo her tjetë Ramazan e si kur zoti të ban që zdo her tjetë Ramazan e mirëser dhe Ramazan ti e gëzon zdo musliman që një vjet malin kamar
feja është plotsuar, pejgamberje më i daluar, o Muhammed a i dërguar, në këtë fe na kene uzuar, me ti feja është plotsuar, pejgamberje më i daluar, ja سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا نبي سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا نبي سلام سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا نبي سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا نبي سلام Kur ne u
Kanyadna katonya
Shqipë në kispet në vitin e arshë.